düşürdüğünü mü görürsün? Hocam bunu öğrencilerin marmara misalan diye ekleyeceğim. Ishte ky premtimi i kryeministrit Edi Rama muaj më parë teksa ndiqte nga afër kushtet në të cilat jetonte familja e Kujtim Sharkut në fshatin Pishaj të Gramshit. Ditën e sotme, kreu i qeverisë ka postuar një video në rrjetet sociale, teksa ishte i pranishëm në dorëzimin e çecave të shtëpisë së re. Gjithashtu, kryeministri u shpreh se do të bëjë një inventar të familjeve në nevojë për të ndihmuar përmes vullnetarëve. Në këtë shtëpi që kemi ndërtuar, ka të tjera për bërë do i bëj patjetër. Tani po bëjmë një inventar të këtyre situatave, edhe do vazhdojmë edhe më shumë. Kemi disa ide të reja për këtë punë që të jetë diçka edhe më organizuar, të bashkëpunojmë në mënyrë më të strukturuar me këto grupet e vullnetarëve që bëjnë gjëra të tilla. Edhe të japim mundësi edhe tjerëve që mund të dalin nga ato situata dhe të nashpe. Në fund, kryeministri Edi Rama e mbyll video postimin e tij duke cituar dhe një shprehje të Nën Terezës, teksa shkruan: "Më mirë se të mallkosh errësirën, përpiqu të ndezësh një qëri."